falëndrojmë Allahun Gjeleshanu, kryusin e gjithësisë, sunduesin e vetëm të ditës së gjykimit, për shëndetjet, salavatet, selamet që ja dërgojmë më dashurit Allahut, dashurit tonë Muhammedit a.s., familjes e tij, shokëve të tij dhe gjithë atyre të cilët e ndjekin rrugën, sunetin, traditën e tij deri në ditën e fundit. Të nderuar xhamat, ajo që do të folim sot, jam mase i bindur që shumë ndoshta prej neve do të anin vetën që të rëndum, por kjo mendoj që na përfshin gjithve, sikur ai që punon, po sikur ai që s'punon hiç. Ai që punon, sa ja jep hakun punën, sa e përsos punën që e bën. A thua e krynë detyren, ashtu që është marrë vesh në basë në tratës, po edhe ata cilët i kemi një grupë që nuk jam syn hiç punës. Është e vërtet që është papunësi e madhe në vendin tonë, mirë po nga njëherë të umunu që mu bo gjithë ata cilët mbajnë kimika lafësa në dorë, ata që gjithmonë firmosëm, gjithmonë me kanë gjithë shefat, gjithë komandanta, gjithë drejtora, nuk ka mundësikë. Pa tjetër duhet me pasë në punësa, pa tjetër duhet të kush me kanë ma poshtë, po duke mëse në nëshmu njëri tjetër. Duke di gjithmonë në basë islamit ashtu që shtirëm që njëri pa tjetër në smujnë me bu. Mirë po me elan këtë batal, me elan këtë hiqë, mësë një amësy, apunohet për 100 euro, apunohet për 200 euro, apunohet për 300 euro, për që unë kryshë modën e fjallë e arsye për i matë ndryshme. A durohet filani me më thonë shtu, filani, loj, loj arsye. E qka është zgjedhja? Zgjedhja është me nejë, ose me punu hiqë. Zgjedhja është mu bo barre dikuj tjetër. Zgjedhja është pa punë, nërma që tjetër ka me qkerë. Pa punë s'ki me pas perspektiva s'ni herë. Pa punë s'ki me hecë për para kur. Pa punë s'ka me të ndëgju fjallë. Islami nuk e dënë muslimonin e ti. Po e gjohë ma të lojnë tjetër që punën panar. Ama kur është punë e gjamiës, si janë sënë, s'ka pa, vishë punë. As këto nuk e dënë zëtë. Për dhe ato që i kushtohet vishë namazit e gjamiës, ama për punë, hisë si për vishë për vjelet, as këto zëtë nuk e dënë. Se Allah i ka thonë, ja, e ju e lëdhina, amenu, idha nudi e lissalati min njëu mil gjumëa, fesau ila e dhikri leh, u adheru lbejë. Kur të thirët në ditën e gjumëa, e zani, për me orë në gjami, fedheru lbejë, lene të trektim, më shilni. Për që farë arsye, zëtë? Dhe e likum khejru lëkum in kumë të më talë, kjo është ma mirë për juve nëse e dini. Ama kur të shkoni në gjami, që anë më mbyllë gjami 24 orë? Ja. Fe i dhe ku dhe të salatu fe në të shiru fil ardhu, e për të gu min fabli Allah. Vëtë kuru Allah e këthira, la le kun të flihon. Kur të kryet namazi, u kry namazi, e kry dhe obligimi që e kinë dajzori në gjami, e kry dhe namazin e i këndisë, e kry dhe namazin e ashamë, ata cilë kanë mundësi për në gjami, ata që s'kanë e farin dhe një punës, atëherë namazin shumë të dilin në tokë dhe punoni, levizni, lëpë në riskën që e u ka caktu Zoti. E musmeno që ti të ashtë falësh ka me të ashtu Zoti pe qilë. Shta o njerë kër ka hini janë në gjami, ka gjithë do djemë tëri që ati ishin skeju në qësë gjami, e se po bojt një badet, dhe qeni të butë. Si shkuha e namazë, qeni të butë. Tha na jena, ata që i këna pështetë Zoti. Risku vjen pe qilë, ta loj ka garantu, risku është i garantu, nuk desin soni pa e kry risku. Ato që ka ta ka caktu Allahu, pa amor, ato s'ka me di. Të kështë që porin në gjami po gojmë i badet. E nëzurë shtavën e meri si zakonisht. Po që unë, tha ju s'jinit, ata që i pështet një zotit, ju jeni parazitat e zotit. Kështu islami vdes, kështu islami në bëni që tjertë më gërdit për islami, dilni me punuta, se pe qëllit nuk zvet as ari, as abgjen. Po të me dalë me punu. Ndërsa pejgamberi alayhis salam një herë në xhami dhe gjon një prej sahabëve shumë të vetë, i cili ka thënë Ebu Umame, e gjon xhami tonë jashtë kohës namazit, tha, o Ebu Umame, tha, çka ka për në xhamin këtë vakt? Në fjalë pejgamberi thotë që ky vakt është me kon punë, nuk është me kon xham.
Kur është koha e namazit, po, ama jashtë kohës namazit, tha, të shme thonë punë, tha ja Rasulullah, tha, ngarkesat, burqet, halët. Për thëtë pejgamberi, a.s. tha, këta mësoj një lutje. Sot bukur i ka eduku sa o pejgamberi, sa. Pa i rënu me fjallë, që shdim na shpesh mi rënu. Që shdim me fjallë, më të ndryshmet mi minin shmu njerëzit. Për thëtë, o e bohë ma, me thëtë, ata mësoj një doa, një lutje. Tha thuje që doa shpesh, edhe sahab këti ka thënë si, Allahumma inni wa dhubike min el hemmi wal hazen, wa u dhubike min el ajzi wal kesel. O Zot, ru mu prej halët dhe shqetsime, dhe nga pa afsia, fjale e fundit, këtu pja e bdesin të janë nësot, nga pa afsia ta dhe dembellëk, do të zëvëti me trujt pejt dembellëk, se nuk ka hajnë pejtina, mu buhet demel, mu buhet parazit, mu ka hajnë kërkush, së përfiton asë ti, asë familje, asë shëshria, përveç që buhesh bare, diku tjetër, se jo me të po hajri. Kështu i kam su pejgamberi, thonë që edhe me konë gjamiës, po edhe me konë punës. Ardhë njëherë një onë në gjamiëve dhe tja Rasulullah me mdhonë, lëpë. Pithet pejgamberi, sa ma ki di shkanë shkët. Asë mu i ki pejgamberi, sa mi mbletë, që shkanë mbletë, disa fisën kur kanë orë grupe, fukare, tamam, klotë. Edhe ka mojtë hybë dhe pejgamberi, sa më për vlerën e sadakasë, edhe kanë mbletë pasuri për më udhonë. Ama kujerë, dhe edhe peqqyri për jambe sa mashallah i shnush, si kur do të ri që i dalin edhe zhatin dërën. Ama i shnush, kitë mirat, ja ka në nëzotis qëtë me punu. Për thët, a ki di shkanë shpër. Dhe Allah s'kam të avish një gotë që, një anë që pi mujë, tha edhe një qëllime, kam një të pi. Tha, bimi ato. Kër i pruni, për thët, për jambe sa më pimera të dyja, për parashove dhe, tha, kush i blinë të dyja? Kush pi blinë të? Njoni tha, unë e ja Rasulullah me një derhem i paguj. Pejgamberi tha, ko dikush që jetë ma shumë, ma shtrej që i paguj. Njoni tha, ja Rasulullah për hatër tonë, tha unë e jabë dy derhem. Tha, meri këtu edhe jam i pare. Edhe i murë pejgamberi e zonë, edhe për thët, këti që e zgati duarën me ly. Për thët, me një derhem, shko blej ushqim familjes. Me këtë derhemin tjetër, shko blej një sëpat, sakicë. Edhe mos mu do këtu para dy javë, 15 ditë mos shok sajdë. Mos hajde më këtu. Shkoj. Kur u kthy mas 15 ditë ja, i veshën mirë, parfimosën, pamjet mirë, ta që ka ndohë për vetë pijamë, ta ja Resul Allah, ta ku më lirë duhe, ku më shite, ku më bo biznis, alhamdulillah, ta, po apo më kalëzën, ta ka dikush nevoj mi asgatu në dorën minimu atinë. A shini kur i kam su pejgamberi a.s. strategjin e mini bizneseve të vogla. Po jo, këto sëtë që i praktikojnë banka që ishti njerëzit në kamata. Pejgamberi sfitoj kur gjukëtu? Përveç sfitoj që e buni njëri të shnosh, e buni njëri mësë më bu parazit, mësë më bu demel, mësë më bu barre tjetër. E na, të i në nëshmu punë atje, këta së përnoj, këta së më kohie, unë së jam për topë, lojdoj arsyni. Ndërsa, vëllohi mu vetë më ka ndonë. Këta e të më tregu, jo këtë Ramazan, Ramazan i kalu, pikë Ramazan, a gjërushëm, të gjykata mbrapa muzejët ato, e këmë taku një plak, vëllohi, tash i ka për 80 vjetë, se tash edhe diku jetën edhe ja di gjendje. Për 80 vjetë, është pa familje, është pa e vlatë, i smutë operacion 2-3 arë bu, shpirtis diku i rinat i njëri. Ama herë parë nuk e këmë ditë kërë e këmë taku. Edhe e këmë nalë kjerën e qira gjamën, thash, një shumë vogël, po ata qepë me adhonë. Ta ja, thash, si marën. Vëtë me vetë, thash, pidoken pak. Thash, pse o është si merë? Tha, se onë e tha, përnoj, tha, me dorë të. Së më ka hije, tha, mu me marë, tha, ndim, tha, ka ma nevojtarë, se onë. Ka ma nevojtarë, me po, me shtin dhe i për zhavit, me po pomjën e tina. Tha, ka ma i këti ashti. Tha, qka i thëmë njësër zotit, kur delë para tina me në thonë, tha, pse i ke marë, kur ka pas ma nevojtarë se ti. Qka i thëmë zotit? Vëllohi, biloj, më ka ngri. Tha, unë e përnoj, tha, unë që ku e thëmë kjerën. Më zgatë krypë me qyshka kjerën, po kur e këmë qyrë një kolisë bebave, të fmive. Asë, harën s'kish pas, këtë hekan, ishme do konopa e kishtirë. Kështë qitë do të bukë,
që e kanë gjujt njerëzit kontinjerë të senet në beturina, ta me qitu e ta unë rënë, ta unë nëzirë dinarin vetë. E na, dim në zgjedhë vëllaj. Rast tjetër dhe kjo është shumisa e lojës të e në gjojnë, është njeri cili vjen për orlani, prej orlani vjen gjithë ditë, me kolis punën, i ka ofër 60 vjetë, fukarej, lot, i vdekë, ama vjen bledh hekra dhe shetë, nuk pranën me zgatë dorën. Nuk zgjedhe punë, o vlazni. Ademi Alison transmitohë që ka bojt me kra. Idrizi Alison nuk konë robaqesë. Pejgamberi Alison nuk konë bari në fillim, qoban, si kurse shumë pejgamberve. Tani nuk konë trektar. Ebu Bekri, Othmani ibn Affan, Abdurrahman ibn Auf, sahabi shumë pejgamberi son dalu, kanë punu trekti. Omeri, radiallahu anhu, me një shok vetin prej sahove, e ka pos një trull jashtë Medinës. Me këtë shokin e vetë, që ka këmbu? A e në mardhish me gjanien? Ja. Një dit ka najtë është kurdjes për tokën Omeri, a i ka shku në qytet atë e i ka falë vaktet me pejgamberi son, edhe ka këshu situata që ka ndonë. Kështu kam vazhdu vazhdimisht, u këthyt nesëmë në sabat ka shku Omeri, me rejnë, jo vish në gjami, për dhe jo vish në punë. E pe këtyne burrat, Abdullah ibn Mesudi, sahabi, shumë i pejgamberit e son. Njeri për cilin ka thonë pejgamberi, a.s. kush dënë me lezu Kur'anin, ashtu qysh ka zbrit, dhe ta lezën si Abdullah ibn Mesudi. A ka thonë kë, a, unë e lezoj Kur'anin mirë. Dhe ta shumë e vishë ku më marë me imësu njerëzit me, vishë, kjo konë që banë. Kjo konë profesionit tina. Zuberi ibn Lawem, është konë robaqefës. Krejt këtu profesione, këtu e në konë atë kohë, ama asë njoni se kanë nëshmu me thonë nëse punoj këtë punë. Po se më bërë tjetërit, kanë di që pa punë nuk ka, pa dhe pa i bandet nuk ka, dyja ti kanë bashku. Othmani radiallahu, është konë njeri cilë ka përgatitur ushtrinë vetë, komplet me pasurinë e tina. Për që ta ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për të, ka thonë qka i bënd dëmë Othmanit Masudit më, për e ka bu këtë punë. Qka e bënë dëmë Othmanit Masudit më? Ebu Bekri radiallahu anhu, kërë njësë një gjatë me pejgamberin e zonë shpëngule Mekën Medine, këtë pasurin e ka dhonë për rrugë të Allah gjelë shonë. Ama ka punu pra. Nuk u nalë, me thonë, në ne këmë dhonë për Islam, tash Islami duhet me majtë mu muslimat. Ka tërë ka punu. Prap të një pejgamber, prap të të kërë është lykë nevoja që për luft, prap ka dhonë Ebu Bekri. Ama prap ka punu. Tri herë transmitohet që Ebu Bekri komplet pasurin e ka dhonë për rrugë të Allah gjelë shonë. Ama apet ka punu. E kështu duhet me konë muslimat. Musë me jabu tjerë që me në nëzënë krytë. Po thëmë pej vetë vetës. Edhe pse punojnë, po me punu dhe me adhonë hakun punës. Po ata që s'punojnë, musë me zgjerë, me marë zana. Nuk do të që tash nuk po mujë në qatë profilin të në cilin jam shkollu, tash në s'punojnë diçka tjetër. Qërë gjojë diçka tjetër. Mësën e zanat, mësën e kurcë. Qërë ka rrugë tjera, nuk mshilën asë njëherë. Se këta njerë zidonë zotë. Për që ata njëherë kur ka ardhë njëri të pejgamberi a.s. dhe i ka folë, kur i ka folë, pejgamberi s.a. ka prejkë dorën, ka po dora e kërëth. Pja këshvit dorën, pejgamberi s.a. pja shetë dorë e punëtorit. Dorë e punëtorit. Pja kop dorën për qënal, pejgamberi s.a. thëtë, këtë dorë e donë Allahu Gjereshonu. Këtë dorë e donë Allahu Gjereshonu, këtë dorën e punëtorit që i punën, edhe asgot dorën tjetët i ndimonë. E ishallë Allahu Gjereshonu unë abon për aty e cilë, me të vërtet mundohem që mi dhonë pasqyret mirë islamit e me konë shemë për tjetë, se me të vërtet vëllohin të akna, ka knatësi, aj, edhe qështë ka thonë pejgamberi, e sonë ka thonë nuk ka ushqim ma qëshishëm, nuk ka ushqim ma qëshishëm, se sa kër e fiton njeri me njerësin e vend dhe me dorin e tina, ishallë aprapë për thomë Allah na vetëdison e përmison gjendin e umetit muslimave kuda që janë botë, ishallë Allah na bënë për banorëve gjenetit në rrungë a zjarë gjenarit,